Mjeshtër. Hajde, bravo. Hajde. Kuqezinjtë, të rrojnë kuqezinjtë, kuqezinjtë. Jemi në fund të festivalit. Kur merren urimet, ka fituar Arditi. Një gjë për kryer në të gjitha pikpamjet. Shqiptare. Në të gjitha pikpamjet. Do urojmë prap të japim. Ky është babai. E njihni apo? Po, e njoh. Ka një të drejtë për të Urime. Të lumtë dora, të lumtë pena dhe Të lumt ty pra të djalë që e lindur një. Urime, Survivor. Po unë do të veçoja një figurë, një person që fshihet pas këngëtarit. Po për mua është më i rëndësishmi në një këngë. Ai që të bën të mendohesh për të t'i shtuar emocionet. Është pikërisht ky që shikoni shumë rrallë në ekranet e televizionit. Xhevahir Spahiu, poet me gërma të mëdha. Kam thënë gjithmonë falem Arditit. Po kuqezinjtë e mi. Të lumtë, të lumtë dur. Hajde kuqezinjtë. Me kuqezinjtë këtu. Po uron ekipin që ja shtoi vlerat poezisë. Ardit, Ardit, Ardit. Ardit, e, se nuk vjen ai. Të lumtë, të bëri. Kuqezinjtë. Po është pena jote. Urime, urime edhe për tekstin. Mrekullueshëm, e kemi. Ardit, Ardit, një me grupi shtu. Një me grupi. Ardit. Ardit, hajde, hajde, Ardit. Hajde. Si më s'ke taku një. Hajde këtu, më. Viti 95, kënga Eja. Jep, jep, Luan. Ska, ska.